para përmendorës janë vendosur kamiona të shumë me kocka dhe zhavër. Sot do dalë në vendin e ngjarjes e inspektor të komunës, brenda pak ditve ky problem do të zgjidhet. Me sa të potakohemi me shok lukës, kur përshkojmë qëto të ngushlime të familjarë të ndryshëm, edhe e kom takur që hapën këtë muhabet, po detajet nuk i di. Gjendemi para përmendores e Rushit Selmanit në Lapashtic të pashtme të komunës Podujevës, dhe mbrapa meje është kjo pamje ju e hishme e cila gjendet tash e disa muaj. Qytetarët janë ankuar që para përmendorës janë vendosur kamionat të shumët me kocka dhe zhavër. E na kemi ardhë me marrë një rëfim të ndonjë familjarit, për të cilët kanë hezituar të flasin para kamerës për shkak që personit që i ka hudhur këto mbeturina janë miqasi. Përveç kësaj, kemi me u mundu me marrë një prononcim nga ndonjë zyrtar të komunës së Podujevës, edhe me i pyetë nëse kanë qenë në dieni, edhe nëse s'kanë qenë në dieni, me i pyetë se cili do t'jetë veprimi i tyre i parë. Zotri Zhitia, në komunën e Podujevës shumë qytetarë na janë anku që tek përmendorja e Rushit Selmanit në Lapashticën e pashtme janë hudhë disa kamiona me kocka dhe bërlëg. A keni pas dieni ose a keni qenë në dieni rreth kësaj ngjarje? Nuk kemi qenë në dieni për këtë rast, por me që i morëm tash informacionin, me njerë inspektorati i komunës do dalë në vendin e ngjarjes për ta konstatuar dhe për parë se kush i ka bërë këtë veprim, për shkak se duke ditur se përmendore të dëshmorve edhe mirë mba nga Agjencia Memoriale e Kosovës, por me gjithat pruna është e komunës dhe neve në atakan që ata të cilët e kanë bërë këtë veprim që të obligojnë që sa me parë t'i lirojnë këto hapsire. Së do dalë në vendin e ngjarjes inspektor të komunës dhe do të i marrin informat, do të konstatojnë si është situata, më pasaj edhe do të japin një afat kohur për personin i cili i ka hedhur këto kocka po trotuare, ndërsa inspektorati i komunës do të japë afatin në rast se ai nuk e respekton, ai do të xhobitet dhe do të obligohet që sa më parë të largojë këto mjete. A mundini me na dhanë një kohë të caktuar kur mundet me u rregullu ky problem? Mendoj që brenda pak ditëve ky problem do të zgjidhet. E Shqiponia mbrapa meje është përuruar me 17 shkurt në përvjetorin e 16 të Republikës së Kosovës, kushtuar heronjve të Lapashticës së pashtme. Na kemi me mundu me marrë një prononcim edhe nga komandanti i kësaj zone, Ajet Potera, edhe me pyet nëse ka qenë në dieni për bërlogën e cili ndodhet përpara përmendores së Rushit Selmanit. Nëse jeni ka në dieni tek përmendorja e Rushit Selmanit këtu në Lapashticë të pashme në Podujev, janë vendos disa kamiona me kocka dhe mbeturina që s'disa muaj edhe qytetarët janë anku, po nuk kanë dashur me u prononcu para kamerave për shkak që kanë lidhje familjare me personin që i kanë gjujt ato mbeturinat. Me thonë drejten, nuk është që s'kom dëgjue, po nuk e di rëthonat. Nuk e di rëthonat, veç i kom dëgjue, me sa të potakohemi me shok lukës, kur përshkojmë qëto të ngushlime të familjarë të ndryshëm, edhe e kom takur që hapën këtë muhabet, po detajet nuk e di. Nuk e di detajet, vetëm muj me edhon na i dezinformat që nuk e ndihmon kur që këtë ka procesit. Edhe veç i njëra që tam që jo nuk është kush, jo do të sigurisht ka më regulua e varpune, veç nuk i ka dalë pun edhe pak dhe risa tje e zëgur, edhe e përmenën që është para përmendores të dëshmorit po. Rushit Selmanit. Qka, qysh tek nuk di për bezë zotit. Në keqë, po në keqë, ndoshta është dashtu në vetë të interesom, po ata shokt, fan jo kur gjo adin edhe e lanë, me qenë se ishëm shkajtu të shku e ngushlim edhe kështu, edhe nuk është biseduë ma. A dëni me ndërmarë tash diqka me organizu për me u largu ato prej përmendores? Po të lutem, si të kam informacione se çka dhe çka ka ndodhur, besoj që edhe on do t'interesu me buni zgjidhje çush është më mundshme ose më normale, sepse nuk e kam krejt qartë.